Jam në studio me Ministrën e Shëndetësisë, zonjën Ogerta Panastirliu. Mirë se erdhët, zonja Ministra. Shumë faleminderit për ftesën. Në fakt, një politikë e re sociale, një politikë e mirë. Një politikë e re sociale, sot është prezentuar nga Kryeministri. Në fakt, ne thamë falë reformave që ne kemi ndërmarë, falë rregullit që kemi vendosur në financat e shtetit, sot lejohemi të ndërmarim politika të reja për mbështetjen e familjeve, për mbështetjen e fëmijëve, për mirëqenien e fëmijëve që janë ardhmja jonë. Dhe në fakt politika e re që ne prezantuam sot është një politikë e cila synon që të mbështes familjen, fëmijët nëpërmjet një bonusi i cili do të jepet çdo të përsa linduri, pra çdo familje që gëzohet me fëmijën e parë, me fëmijën e dytë, të tretë apo të katërt dhe në radhë. Se tek treshi këmbgulli zoti Rama e shpjegoi dhe binjakët dhe trinjakët, po dhe fëmia e katërt. E shpjegoi, po siç duket nuk është kapur të tretë, të katërt dhe me radhë, sepse ka dhe familje që gëzohen. Po doritet në progresion matematikor i katërt i pestë. Atëherë unë dua ta shpjegoj dhe për këto jam këtu. Fëmia e parë do të ketë një bonus, pra incentiv financiar për familjen për mirëritjen e fëmijës prej 400.000 lekë të vjetra, fëmia e dytë një bonus prej 800.000 lekë të vjetra dhe fëmia e tretë, i katërt, i pestë apo dhe nëse gëzohet një familje me fëmijën e gjashtë dhe të shtohen 1.200.000 lekë të vjetra. Një incentiv financiar për mirëritjen e fëmijës i cili do të jepet për vitin pra të parë të lindjes. Dhe është një politikë për të parën herë që ndërmerret në Shqipëri si një politike re sociale pro familjes dhe sigurisht për nxitjen gjithashtu të lindshmërisë, pra pronatalistë si politikë, dhe që i bashkëngjitet gjithë politikave sociale të ndërmarra nga kjo qeveri, falë reformave që kjo qeveri ka ndërmarë, reformat janë gjithmonë vështira, por të sigurojnë pikërisht që në përmjet reformave të vështira të mundesh që të sigurosh, të bësh politika të cilat shkojnë direkt në rritjen e mirëqenies së qytetarëve. Ky bonus do të jepet i gjithë për njëra apo do të ndahet në këste? Si do të operohet? Sot u bë vetëm prezantimi i politikës së re. Ne jemi duke elaboruar një skem të mirëfillt se si do të jepet ky bonus, por padyshim ky bonus do të jepet brenda vitit, pra në momentin që fëmia lind, do të jetë pas një vones. Do të përpiqemi që ta japim në mënyrë të shpejtë dhe nëpërmjet sistemeve digjitale që ne duam të përfshijmë, qoftë në pikat e materniteteve, ku edhe certifikata e lindjes pra të mundet të gjenerohet në mënyrë elektronike, dhe bonusi do të jetë sipas një skeme që ne jemi duke e vlerësuar për t'ju shpërndarë pra të gjitha familjeve që gëzojnë. Pra do të jenë rreth 30.000 familje, sepse rreth 30.000 janë lindjet, të paktën duke u referuar vitit 2017, që do të kenë mundësinë pra të marrin këtë bonus për fëmijën e parë, të dytë, të tretë dhe me radhë. Kështu me radhë. Do të jetë i tatushëm ky bonus dhe sa përqind, se ku do të kategorizohet? Unë e thash, ku do të jetë një bonus, skema e të cilit është duke u punuar, së bashku me ekspertët e Ministrisë Financave, Ministrinë e Shëndetësisë, jemi dhe synojmë që ky të jetë një bonus i plot për familjet. Qartë, pra të thamë 400.000 dhe të merët 400.000, se fillon një 10% që jo 15%, do të jetë një bonus, do të jepet direkt për familjet në shumën që ne e tashme kemi deklaruar. Qartë, do të thënë, ju e keni vendosur këtë, apo ju do të këmbgulni për këtë? Ne kemi vendosur këtë. Kaq, nuk do të tatohet. 400 që do mbetet 400, nuk do shkoj që të paguajnë tatime në fund të vitit, apo aty ku derdet në bank. Kjo është bonus, një qek për meritjen dhe zhvillimin e fëmijëve. Bukur. Ka një program për rrjetësimin, le të themi, të materniteteve. Ju e thatë edhe gjatë fjalës sot paraditë me Kryeministrin Edi Rama, që është një ndër piksynimet tuaja. Çfarë nën kuptoni me këtë, cilat janë projektet më konkrete? Për ne, shëndeti i nënës dhe fëmijës është prioritet i qeverisë. Ndaj, kur flasim për mirëqenien e fëmijës, padyshim flasim për mirëqenien edhe të nënës, shëndetin e nënës, dhe padyshim edhe mirëqenien e familjes. Ndaj, nëna, fëmija janë të pandarë. Dhe puna jonë, në fakt, po bazohet në një mënyrë shumë dimensionale. Bëjmë politika sociale, ashtu si kurse dhe ndërmarim politika shëndetësore që synojnë pikërisht të mbështesin dhe të ofrojnë shërbime më cilësore
për nënën. Duke filluar që nga projekti ynë për rehabilitimin e 300 qendrave shëndetësore, 80 prej të cilave kanë filluar të rehabilitohen këtë vit, por që kanë brenda tyre qoftë qendrat e kujdesit për gruan, qoftë konsultoret për fëmijën, të cilat po i nështrohen rehabilitimit të plot infrastrukturor, por gjithashtu edhe trajnimeve të stafit në mënyrë që shërbimet të jenë sa më shumë cilësore. Por nga ana tjetër, ne po punojmë në mënyrë kapilare me rrjetin e shërbimit spitalor, me maternitetet. Sigurisht, vim nga një e kaluar e cila po flasë për para 5 vitesh, degradim në çdo qelizë të sistemit. Dhe sigurisht kemi ende shumë për të bërë, nuk themi dot që kemi bërë gjithçka, por kemi filluar punën për të transformuar shëndetësinë. Dhe pikërisht maternitetet do të jenë pjesë dhe kanë filluar të jenë pjesë e programit ton të transformimit të shëndetësisë me fokus për mërsimin e shërbimeve për nonat. Kemi filluar punën dhe përfundojmë në këtë vit transformimin dhe rehabilitimin e plot të maternitetit Sarandës. Përfundojmë ndërtimin e maternitetit Korçës dhe ndërkohë vijojmë deri në fund të mandatit me përfundimin e ndërtimit të maternitetit brenda korpusit të spitalit të Kuksit. Gjithashtu përfundojmë në këtë vit projektet për të filluar më pas dhe investimet në maternitetin e Lezhës, maternitetin e Beratit, Pogradecit dhe gjithashtu edhe Burrelit. Është patjetër një sfidë, pasi ne duam që të shtrim këto shërbime jo vetëm në spitalet rajonale, ku janë spitalet obstetrike ginekologjike, pra ofrojnë jo vetëm lindje, por edhe shërbime tjera për gratë, por edhe në spitalet bashkiake, të cilat padyshim mbeten në fokusin ton për shërbimet pra të obstetrikës, pra për lindjet që duhet që gratë apo pacientët apo qytetarët të marrin shërbimin afër vendbanimit dhe jo të synojnë pra të vinë. Dhe doja të dija se si po funksionon shpërndarja, le të themi, e mjekëve. Dëgjova pak kryeministrin Rama, i cili thotë dhe për bonusin për 2.5 milion lekësh në muaj për ata mjekë të cilët shkojnë në zonat e thella. Megjithatë, urgjencat e Tiranës dhe spitalet e Tiranës përballen me flukse njerëzish që vinë dhe nga rrethet. Si është situata tani në opinionin tuaj? Më lërë të t'jap disa shembuj konkret. Padyshim, thash, nuk i kemi eliminuar dot të gjithë problemet. Dhe të të them dhe një të vërtet që nuk kam se mos e them, nuk do arrim të zgjidhim çdo problem, por do të adresojmë çdo problem për të gjetur zgjidhjet më të mira, që të mundemi të sigurojmë qytetarëve shërbime afër vendbanimit. Ndaj edhe programet që ne kemi nisur, qoftë programi i bonusit, i cili ofron 2.5 milion lek plus pagën për mjekët që pranojnë të ofrojnë shërbime, dhe janë 16 mjek sot, të cilët ofrojnë shërbime në spitalet rajonale dhe bashkiake. Gjithashtu janë mjek të cilët nëpërmjet sistemit të patronazhit, ku me incentivin ton ditor për shërbime të ofruara shkojnë dhe ofrojnë shërbime afër vendbanimit. Dhe më lini, meqense jemi duke folur për shëndetin e nënës dhe fëmijës, të them që materniteti i Burrelit është rijetësuar fal programit patronazhit, fal kontributit që mjekët, dhe unë i falenderoj shumë, të maternitetit Mbretëresha Geraldin, të maternitetit Koçoglozheni, shkojnë si pas javëve specifike ofrojnë shërbimin e konsultave dhe lindjes, dhe nëse në 2017 në maternitetin e Burrelit ishin gjatë një vit 27 lindje, vetëm në 8 mujorin e parë e 160 lindje, që do të thotë që është rritur dhe e imagjinonish do të thotë për një qytetar të shkoj dhe të marri shërbimin afër vendbanimit dhe mos i duhet të bëj kilometra të tërë për të ardhur. Po a kemi ne fluks sot në spitalet tona, sidomos në spitalet e Tiranës? Pa tjetër që kemi fluks. Dhe jemi duke u përpjekur çdo ditë që ne të gjejmë nga një zgjidhje e cila të lehtësoj qytetarët. Kemi ndërmarrë disa veprime konkrete. Programet që ju përmenda shkojnë në këto drejtime. Gjithashtu sistemi elektronik që kemi përfshirë në sistemin parësor, ku mund të caktosh orën dhe datën e vizitës për të vajtur te mjeku specialist, është gjithashtu një lehtësim që i bëhet qytetarëve për të marrë shërbimin pa burokraci dhe për të ulur korrupsionin. E qartë. Jo më larg se dje, emisioni Stop Televizionin Klan ka publikuar video nga pediatria, urgjenca e pediatrisë Tiranë. Ishte e pa përtypshme për një nën që ka një fëmijë me temperaturë 40, që thot jam e 50-ta në radhë, më duhet të pres 40 veta për para të rinë urgjensë. Të them një gjë, Mirela? Po. Kam parë dhe më keqë. Më vjen keqë të them, por kam parë dhe më keqë. Po si i bëhet? Kur shërbimi i pediatrisë nuk ishte vigona.
kur shërbimi pediatris nuk ishte serum. Sot jemi në kushtet të tjera. Ne për para pak muajsh rindërtuam shërbimin e urgjensës me standarde shumë më të mira. Kur ti shkon sot në urgjensën e pediatris, ke kushte komplet të tjera. Shkon dhe merr një bilet ku ti të tregohet numri, por ka edhe një korridor të shpejt. Ne duhet, un jam vetë nën, po, ju jeni vetë nën. Dhe un kam, më ka qelluar të shkoj me vajzat e mia, sepse sigurisht se gjithë fëmijët kalojnë virozat e stinës. A e ndjek unë si nën gjithmonë sistemin e referimit, çfarë do të thotë kjo? A shkoj unë gjithmonë tek mjeku i familjes, te pediatri i lagjes për të marrë shërbim? I bie më shkurt të shkoj në spital. Jo, jo, po a është, po a është kjo e drejtë? Jo. Në fakt ne jemi duke e kemi bërë dhe vjet, do ta bëjmë dhe si vjet, në periudhën e virozave. Por të ardhur në ndihmë qytetarëve, hapim qendrat 24 orëshe qendrat shëndetësore në lagje, në mënyrë që të mos shkojnë në QSU dhe të përballen me radhë, se nëse është një rast që është me të vërtet kohë dikujt dhe urgjencë, në urgjencën pediatrike nuk qëndron një minutë. Por kalon në korridorin e shpejt. Por nëse është një temperaturë, do të gjej një moment, i falenderoj mjekët e urgjencës, sepse secili nga ne përballet. Ju mund t'ju krijoni lehtësira, mos të ketë vetëm 2 sportele, të ketë 5 sportele. Kur ka fluks, ka fluks. Është shëndet, siç e thash, nuk është se njerëzit të rinë në radhë për të pritur për një certifikat që e tolerojë marr nesër. Fëmia i smur, nëna mund të jetë në panik. Nëna mund të jetë re, nëna mund mos di fare se çfarë bën. Pra situata të evolon në situata që a mundeni ju të krijoni një infrastrukturë të tillë? Infrastruktura në urgjencën e pediatrisë, nuk e di nëse ka qenë kohët e fundit, ka ndryshuar tërësisht. Kemi krijuar kushtet ku nëna të mundet të presin dhe fëmijët dhe ndërkohë bëhet një triazhim paraprak për fëmijët në rastet kur konstatohet që fëmia është me të vërtet në gjendje shëndetësore të rënduar, kalon pa radh fare. Kurse i duhet të presi nëse ka, un kam qenë, po të them një shembull, kam rastisur para shumë vitesh, kam pasur vajzën time të madhe pa qef dhe isha në Rom. Kam pritur, më beso, më shumë se 2 orë për të aksesuar mjekën e urgjencës. Ishte me temperaturë, sepse ishte një sistem triazhimi. Tani un nuk po them që ne duhet ballafaqohemi patjetër me radhën. Absolutisht jo, dhe po bëjmë të pamundurën që të zgjerojmë kapacitetet. Me urgjencën e re është zgjeruar kapaciteti i urgjencës pediatrike. Sfida jonë është që të ndërtojmë spitalin e urgjencës, procedura e të cilit është hapur pikërisht të hënën për të ridimensionuar komplet urgjencën pediatrike, për të shtuar më shumë dhoma për të pritur pra dhe për të vizituar pacientët, por gjithashtu dhe për të shtuar ekipin mjekësor. Tani nëse do dalim të ekipin mjekësor, do të themi që ata me të vërtet janë heronjë. Me bëjnë një punë shumë të lodhshme, shumë dinamike, me shumë përgjegjësi për jetën e pacientëve dhe sidomos të vegjëlve, dhe është raste që ti mirë kuptojmë dhe të tregojmë dhe të dëruar. Ne kemi 2 momente këtu. Jemi duke u përballur dhe duke u futur në një kulturë të re pune, por edhe duke u edukuar pak nga pak. Do doja një shëndrim. Ky është një moment shumë i rëndësishëm për ne. Transformohemi për në sistem, por duhet të fillojmë të ndryshojmë pak edhe si njerëz. Dekord, por do të jenë një opinion tuaj për rastin e Shkodrës. Në 19 shtator u arestuan me akuzën për abuzime të tenderave dhe ilaçeve, ish drejtori i spitalit, disa mjek të tjerë. Sot gjykata e shkallës parë rivlersoi masë sigurisë dhe vendosi lirimin e tyre. Një opinion tuaj për këtë rast? Unë, si ministre e shëndetësisë, e kam thënë e them gjithmonë, vlersoj maksimalisht punën e çdo mjeku në sistem. Por si zyrtare lartë të shtetit, vlersoj punën e të gjithë organeve të pavarura dhe padyshim organet e pavarura do të bëjnë punën e tyre. Unë shpresoj fort që ky proces të përfundoj sa më shpejt dhe të dalin në konkluzione në mënyrë që të sqarohet gjithë kjo situatë. Dakord. Flasim pak për sa i përket vaksinimit të fëmijëve me ndihmë ekonomike në familje. Çfarë është kjo nismë, si do të funksionojë? Në fakt është program i ri i ndihmës ekonomike, pra programi mbrojtje sociale, ku të gjithë familjet të cilët janë në vështirësi sociale përfitojnë një ndihmë asistencë pra në cash, në para, në momentin kur ata plotësojnë disa kritere, të cilat sipas sistemit të ri që ne kemi vendosur, i cili ka ulur burokracitë në aplikim, i cili ka rritur masën e ndihmës ekonomike, nuk kemi më një masë të pjesëshme ekonomike, po kemi një masë të plotë të ndihmës ekonomike, e cila shkon deri në 80.000 lekë të vjetra, masa mesatare është 54.000 lekë të vjetra,
përpos kësaj ndihme fikse, janë dhe elementet të cilat janë bonusi i mosbrajtësisë së shkollës, ku 47.000 fëmijë të familjeve në ndihmë ekonomike përfitojnë një bonus për mosbrajtësinë e shkollës, pra që është një incentiv financiar që ne japim çdo familje në ndihmë ekonomike dhe gjithashtu dhe një incentiv financiar për çdo vaksin që kryer. Në mënyrë që ne të vijojmë të kemi një program vaksinimi komplet, pra të duke synuar që të kemi një mbules vaksinale shumë të mirë, dhe në fakt ne krenohemi me mbulesën tonë vaksinale, pas e rjedhi patronajit të gjithë konsultoreve, funksionon për mrekulli, edhe kjo si një tradit, në fakt, dhe duhet të themi këtu dhe gjërat e mira, dhe të të shkuarës, ku ende vijona tradita e mirë e infermierëve që të trokasin në derë sistemi konsultores, që vinë dhe kujdesen dhe me thënë drejtën duhet i falenderojmë sepse janë ato që ruajnë të fort këtë sistemin e vaksinimit, por nga ana tjetër, ne për të gjithë familjet që marrin dhe përfitojnë ndihmë ekonomike, dhe që janë 47.000 pra fëmijë të këtyre familjeve, ofrojmë dhe një incentiv që nëna pra dhe prindi i fëmijës të shkojë dhe të kujdeset për të bërë pra vaksinën në mënyrë që të mos humbi asgjë nga kalendari i vaksinimit, aq shumë i nevojshëm për të mbrojtur fëmijën, por edhe komunitetin, sepse është program në lidhje me shëndetin publik. Janë edhe nënat e vetme apo gratë krye familjare në fokus të ndihmës tuaj, më konkretisht për këtë? Skema e ndihmës ekonomike është një skemë që targeton, pra skema e re, reforma që ne kemi ndërmarrë, që targeton familjet ato që janë më në vështirësi. Por nga ana tjetër, përveç familjeve më në vështirësi, ajo targeton dhe grupet shoqërore të cilat janë më në rrisk. Dhe për ne, nëna dhe fëmia, qoftë në programin e parë të politikës parë, po edhe në atë që unë duat përmend tani që është gratë krye familjare, të cilat janë nëna me një apo më shumë fëmijë, duhet që të jenë ato të para të cilat ta përfitojnë ndihmën ekonomike. Ndaj ne jemi duke synuar dhe po transformojmë edhe sistemin aktual të ndihmës ekonomike, duke targetuar dhe duke mos lënë jashtë gratë krye familjare dhe duke potencuar pra dhe vendosur kritere shtesë në mënyrë që gratë krye familjare të jenë të gjitha të përfshira në skemën e ndihmës ekonomike dhe sigurisht duhet ta përmend këtu synimi ynë nuk është që të mbajmë familjet në skemën e ndihmës ekonomike. Synimi ynë është që të dalin nga skema e ndihmës ekonomike, të riintegrohen, të punësohen, të trajnohen profesionalisht në mënyrë që ato të riintegrohen dhe të bëhen të zonjat e vetes. Dhe kemi shumë raste suksesi, më beso, janë rreth 1189 antarë të familjeve në moshë aktive pune që janë punësuar nga skema e ndihmës ekonomike. Dhe gjithashtu 153 përsëri antarë të familjeve të ndihmës ekonomike, të cilët po trajnohen për të futur në punë. Pra kjo është, skema e ndihmës ekonomike është një sistem dinamik, i cili nuk do të thotë që ti futesh në ndihmë, dhe si që ishte skema e parë që ne dim se çfarë skeme ishte, me të vërtet trajtoheshin po themi 90.000 familje, po merë një ndihmë ekonomike 10.000 lek në muaj, po kush e mban frymën me 10.000 lek? Dhe kush është ai që rrit 30 vjet në skem? Dhe çfarë bën shteti në këtë pikë? Është një shtet pasiv, apo është një shtet aktiv? Ne bëjmë politika aktive. Për ne skema e ndihmës ekonomike është një skem e përkohshme, ku ti e në vështirësi, shtetit të ndihmon dhe të jep mundësin që të riintegrohesh. Dhe kështu do të vijoj në mënyrë që ne të kemi sa më shumë antarë të cilët janë mosh pune të punësuar dhe sa më shumë ata të cilët me vërtet ka nevoj për ndihmën ekonomike të përfshirë në skemën tonë të mbrojtjes sociale. Cila do të jetë strategjia juaj për mos të lejuar infermierët dhe mjekët të ikin? Gjermania është një vend që jep një rrok shumë të mirë, ka një standard tjetër jetese, kush nuk do të thoshte jo një pune dhe jetesës në Gjermani? Besoj asë një shqiptar edhe kroatët sjellë në vëmëndje kryeministri Rama, me gjithë se kemi një histori tjetër. Çfarë bën ministria juaj si strategji për të mbajtur këtë krah pune të kualifikuar këtu? Fenomeni i largimit të mjekëve, ju e thatë, nuk është një fenomen që ka prekur vetëm Shqiprinë, ka prekur Italinë, dhe ministre italiane Grillo përballet me të njëjtën problem sot dhe po rrisin kuotat për shëndetësi në mënyrë që të ketë sa më shumë mjek për fakultetin. Nga ana tjetër, Franca përballet po me të njëjtin fenomen, sepse vendet nordike po thithin
potencialet e tyre të mjekëve. Gjermania po ashtu po thit potencialet të mjekëve, të infermierëve. Pati dje një reagim nga urdhri infermierëve, ku i cili mohonte të gjitha ato informacione që ishin dhënë që 2000 infermier kanë hikur këtë vit, duhet flasim me shifra konkrete. Sigurisht fenomeni ekziston. Sigurisht fenomeni ekziston. Problemi është evident dhe ne e pranojmë këtë problem. Kemi një vakum edhe ne me mjekët specialist, si pasoj e mos hapje specializimeve 4 vjetë, 300 mjek specialist dalin në vitin 2019, të cilët do të shpërndahen në Shqipëri, në përmjet kontratave që ne kemi lidhur me mjekët, që janë kontratat para prakit lidhura, por dhe në përmjet sistemit bonusit. Dhe ne japim 2.5 milion lek plus pag, është një pag, e cila sot në Itali jepet për mjekun bazë që fillon. Për infermierët? Kurse për infermierët, unë jam për pos faktit që ne porisim në vijim pagat. Dhe në 2017, në mars, ne kemi rritur pagat 10% për infermierët. Ndërko kemi rritur vështirësin e punës për infermierët që punojnë në shërbime delikate, si urgjenca, reanimacioni, neonatologia. Plus këti fakti, kemi rritur gjithashtu dhe orët shtesë për shërbime, për infermierët kemi dhe një instrument, i cili garanton atyre meritokracin, sepse njëri do t'hiki. E shekur nuk ka mundësi, thot ta lë këtë vëndin dhe të shkoj të gjej mundësin tima. Kurse për infermierët, ne ndërtuam portalin infermierë për Shqipërinë. Dhe nga janari, deri më sot, janë 590 infermierë të punësuar në përmjet këti portali. Janë 800 infermierë të fitues, në listën tonë fituese, të cilët do të futen në sistem, dhe ndërko portali do të prodhoj gjithashtu infermierë, laborantë, fitues. Janë 1200 infermierë që dalin nga Universitetin Mjekësisë, janë 6500 infermierë sot aktualisht janë me licenca, dhe ne duhet tani të mendojmë, ka ardhur momenti që të bëjmë politika që jo vetëm infermier në sistemin shëndetësor, por infermier dhe në sistemin e shërbimeve sociale, sepse infermierët faremirë sot mund të bëjmë pun shumë të dobishme, të kujdestarve, të të moshuarve. Mund të bëjnë shërbime të tjera alternative dhe ne, eksakt, në shtëpitë e foshnjës, pra ne vendet të punës për infermierët, pagat të përmirësuara dhe të rritura, dhe mbi të gjitha meritokraci, transparencë dhe rikthim të dinjitetit për personelin mjek dhe infermier, janë pikërisht politikat tona që do të ndjekim për profesionistët e shëndetit. Pyetja e fundit është një pyetje që qarkullon. Thonë që Rama do t'ju vëri kandidatur për Bashkinë e Tiranës në votë Erion Velis në zgjedhjet e ardhshme. Fake news. Nuk kam koment për këtë gjë, është totalisht një gjë që as e pres si pyetje, ne punojmë si ekip, kryetari i bashkisë po bën detyrën e vet, po e bën mrekullisht, do të vazhdoj ta bëj. Unë jam i lumtur që kam një kryetar bashkie, do të vazhdoj ta kem një kryetar bashkie kaq energjik që po e bën Tiranën, po e rikthen Tiranën atë hijen e dikurshme dhe akoma më shumë po na çon drejt Europës dhe secili nga ne po bën detyrën e vet. Unë jam shumë e impenjuar për të bërë detyrën e ngarkuar me shumë përgjegjësi në fakt të ministrit shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale. Shpresoj t'ia dal kësaj sfide dhe kjo do të jetë detyra ku unë besoj që do të mund t'jap maksimumin. Pjesa tjetër apo është akoma herët? Dua, po jo, është totalisht diçka që nuk as nuk ekziston, as nuk madje mund të them sinqerisht më shumë dëmton. Të falenderoj shumë, ju falenderoj shumë për gjithë opinionin që ndatë në studion tonë. Isha me ministren e shëndetësisë, zonjën Ogerta Manastirliu. Kaloni një hapësirë publicitar për dashuruar me tjera zhvillime.